Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se u gjejmë edhe me këtë emision të parë për këtë vit të ri. Duke marrë parasysh faktin se ditëve të fundit dhe sidomos gjatë kësaj stine të vitit, klinikat janë të shtrëmbushura me pacientë, sidomos klinika e pulmologjisë, ne vendosëm që emisionin e parë t'ja kushtojmë mu pacientëve me smundjet më të shpeshta të mushkrive, sidomos kur kemi tani edhe ajrin e ndotur. Në këtë temë dhe detajet të tjera rreth smundjeve më të shpeshta të mushkrive, do të mësojmë nga doktor Zekria Shaini, specialist pulmolog i cili na priti këtu në klinikë, ndonëse e angazhuar me shumë punë, na hapi zyret ku punon, funksion dhe gjithsesi na dha shumë detaje dhe do na jep gjithsesi për shikuesit e provitës. Doktor, faleminderit. Fillimisht një vit të mbar. Faleminderit edhe juve. Përshëndetje juve personalisht. Përshëndetje shikuesve të MTV-shit, domethënë edhe ju përgëzoj për emisionin Provita, i cili shumë vite me radhë qëndron pranë shikuesve, duke i përcjell këshillat e mjekëve për një shëndet më të mirë të pacienteve dhe të gjithë njerëzve që jetojmë këtu në këtë ajër, siç e thatë ajo të ndotur. Doktor, e dim se tashmë definitivisht ambulancat, ordinancat, po edhe gjitha klinikat janë të strëmbushur me pacientë, sidomos ata që kanë probleme me smundjet e mushkrive. Ne jemi këtu në klinikën e pulmologjisë, ku edhe ju jeni specialist, apo jo, trajtoni shumë pacientë. Për fillim, si do e kishit përshkruar vitin 2022, cilat ishin problemet më të shpeshta shëndetësore dhe më pas edhe për gjendjen aktuale, sidomos një retrospektiv të shkurt rreth periudhës pas pandemisë, apo jo? Kur kishit shumë të lashe, shumë probleme? Pra, si që thate dhe jo, do më honë vitin 22 kaloi, ishte një vit, themi, nuk ishte vit së kur që ishte vitet që ishte me pandemija, ishte gjendje ekstreme, por edhe vitit ime 22 ishte klinika dhe ambulantat e klinikës pulmologjisë ishin të stërmbushur me pacientët cilët kërkonin ndihmë. Kjo ishte edhe si pasoj e asaj që ndodhi gjatë pandemis, pasi që pacientët që kishin smundje pulmonore, kronike, për ata që kishin kontrole të ndryshme, nuk kishin ko, nuk kishin mundësi që të vinë edhe të kalonin, dhe më thonë, kontrole të cilët ishin saktuar, dhe pas asaj me heqen e, dhe më thonë, atyre masave që u bo pas pandemis, atëherë pacientët vërshuar në ambulantët e pulmologjisë, edhe atë pacient kronik që duhet vinin për të marrë terapinë kronike që nuk e këshin marrë kishte me muaj apo vite, po edhe pacient të ri që cilët këshin probleme pulmologjike, por të cilët duaj diagnostik dhe duaj trajtim. Duke ditë se klinika e pulmologjisë, dhe më thonë, fillon nga ambulantët ku pacientët trajtohen, triazhohen, si të themi, shifin për kundë dhe qëfar janë, pastaj kemi edhe testet cilët janë testet e asmës, testet për smundjet obstruktive, pulmonare, kronike, detektimi i karcinomeve të ndryshme, bronkoskopit, EHOT, atëherë duhet të themi se klinika e pulmologjisë është e stërngarkuar. Ne ashtu në klinikën tonë tani kemi, do më thonë edhe, kështu pjesë për pacient me COVID, që fatkeqësisht akoma kemi pacient me COVID, po kemi edhe pjesë për pacient me fibrozë cistike, të cilët janë. Dhe para ta edhe, çdoherë klinika, do më thonë të gjithë shtretit e klinikës së pulmologjisë janë të mbushur, kemi shumë raste, do më thonë që gjatë kujdesarive vinë pacientë, nuk kemi ku t'i pranojmë, atëherë duhet kërkojmë ndihmë edhe nga klinika tjera, si që është Instituti i Tuberkulozës, 8 shtatori, dhe klinika tjera të cilët në ndalje në ndihmë për t'i pranuar pacientët tonë dhe për t'i ofruar një shërbim që t'i aletësojmë gjenjën e të cilën ata janë. Klinika e pulmologjisë zakonisht ka pasur shumë pacientë, nga se vetë natyra e këtyre problemeve shëndetësore është e tillë që sidomos më së shumti, do të thonë, këto probleme paraqiten edhe gjatë stinës së dimrit, po nga ana tjetër, a mendoni se ndoshta edhe korona ose virusi i koronës, Covidi shkaktoi edhe shumë probleme tjera për cilat ndoshta ju nuk i keni hasur më parë, apo si do i kishit komentuar ju këtë që të ndalemi pastaj në problemet momentale dhe aktuale? Ata që e thonë, si domethënë pajtohen plotësisht, domethënë se klinika e pulmologjisë gjithherë ka qenë vërshuar me pacient gjatë kësaj stine, shkaku janë kanë edhe faktorët klimatik, domethënë se me vetë faktin që ajri është i lagur gjatë dimrit dhe që kemi mjekull, domethënë pacientët që janë me smundje pulmonore obstruktive kronike dhe pacientët astmatik që janë, domethënë ata gjendja e tyre vështërsohet. Dhe ata pa tjetër që të kërkojnë ndihmë, do më thonë se asma është një smundje e dimë dhe vetë që, do më thonë, u amerë
themi kështu bukvalisht, u a merë frimë njerëve dhe pa tjetër ata të drejtojnë që të kërkojnë, dhe më thonë, shërbimin tonë që t'ju letësojnë simptomat e tjere dhe të mjekojnë për një periudhë që mos të kenë probleme. Këta që e thatë se pas pandemis është numre dhe maj malë, është e vërtet, dhe më thonë se virusi COVID, SARS-CoV-19, shkaktoj shumë dame duke i dëmtu mësë shumë të aparatin frimore të më thonë mushkrit dhe numri, themi tash se numri i kontroleve që ishte para pandemis, para COVID-it dhe tash mund të themi lirish se është i difishuar mos sepse është i trefishuar dhe kemi numër shumë të madhë të pacienteve që kërkojnë ndihmë si në ordinantë, po ashtu edhe kemi shumë pacientë hospitalizuar që si pasojë e COVID-it dhe më thonë kanë bërë, kanë dëmtime të mëdha në mushkëri që po mundohemi t'ju ndihmojmë dhe t'ju sajojmë problemet me ata cilët përballen ata. A doktor, zakonisht unë marrë edhe këshilla ose informacione se si mund të vërejmë se diçka nuk është në rregull me ne. Ne tani kohëve të fundit, sipas gjitha informacioneve që kemi, po edhe nga ata që i njohim, po ndoshta edhe vetë kemi qenë smuar me ndonjë lloj gripi, virusi, apo të thënë më saktë, ajri ndotur po shkakton një farë kolitje. Çfarë po ndodh me atë që në ordinanca janë mjekët të stërngarkuar, madje edhe nga mjekësia familjare. Edhe në cilat raste duhet ne të vizitojmë, dhe me thënë, mjekun specialist, sepse është një farloj kolitje stërzgjatur. A do të thotë kjo që duhet të brengosemi, duhet bëjmë gjithë analizat e nevojshme, duhet vizitojmë klinikat, apo çfarë do kishit të në këtë drejtim? Çfarë do na kishit këshilluar? Si që thate, edhe ju pra, do me thonë, stina, kushtet klimatike, po edhe ajrin ndotër, është njërin ndër shkaktarët, që po qënë diri të paraqitja e këtire simptomeve, njëkosisht edhe viruset e stinës që janë, dhe me thonë, po bashkohen gjithë këta faktorë dhe po japin shumë simptome që pacientët po i vërshojnë ambulantat në mjekësis primare, dhe me thonë. Duhet të them se mjekësia primare është sërngarkuar me pacient, që duhet të falënderoj të gjithë mjekët, omë të sërët po e bojnë të pamundërën, edhe pse i kanë të lidhërat duart për ata të bojnë edhe analizat e nevojshme. Dhe pa tjetër ata duhet që pacientët i drejtojnë në sisteme, dhe më thonë, sekundar dhe pastaj që të vinte në terciar. Po ajo që mbrengos më shumëti, është se pacientët pas periudhës pandemis i ka kaplu një frigë, ose janë ngarkuar psikikisht dhe me shumë mund vinë deri te klinika. Dhe më thonë, vinë fatkeqësisht në faza kur ndihma ndaj tyre do të jetë, mos them, 50-50 ose edhe më pak, fatkeqësisht. Dhe në përmes mikrofonit tu edhe përmes këti emisioni, kisha dashur që pacientët të ndëgjojnë këshilët më sparit mjekut om, që nëse aji i uzon, që të vazhdojnë me analizat, se aji sigurisht që do t'i shikon, do t'i mjekon, do t'i trajtojnë me mënirat e veta, po nëse aji e shese diçka nuk është në regull, dhe se aji mendon që pacientit duhet shkojnë në trajtim sekundar apo terciar, ju kisha lutë që t'i ndjekin këshillat e tjere dhe të vazhdojmë që çdo smundje, po më marë parasysh, a është malinja, a është beninja, po janë smundje kronike të mushkërive, po diçka. Nëse kapet në faza më të hershme, atëherë edhe trajtimi, edhe mjekimi, edhe është më i lehtë, sigurisht. Është më i lehtë edhe mënyra jetesës së pacientëve do të bëhet shumë më e lehtë dhe më e mirë. Atëherë shkojmë me ca informacione, me ca këshillat të juaja, ose pse të mos themi më saktë sqarime, se me të vërtet ne qytetarët jemi më në dilemë, sepse duke ditur se gripi zgjatë 7 ditë me ilaqe, pa ilaqe, pastaj ndoshta edhe ndonjë virus tjetër, apo ndonjë problem me bakterie, pavarësisht gjitha kësaj, disi po e stërgjatim, do me thënë, shkuarjen tonë tek mjeku, dhe tani pres këshillat të juaja ose informacione, sqarime se kur duhet të vizitoj mjekun. Edhe në cilën moment mos e anashkalojmë saktë, se për ne ndoshta një kolitje edhe pse zgjat një muaj, dy muaj mund të jetë thjesht si pasojë ajrit të ndotur, ndoshta gripit të si që thamë, në më thonë, edhe kushtet klimatike, edhe ajri ndotur është njërin ndër faktorat kryesor që po çon deri te këto smundje, por unë kisha një lutje për domethënë gjithë shikuesit, gjithë pacientët që paraqiten këto shenja, sepse është një gjë që pacientët
për herë të parë fillojnë të mjekohen vetë, vetvetiu. Domethënë shumicën e pacientëve që vinë klinikë ose kanë filluar të marrin ilaçe vetë, domethënë duke filluar nga antibiotikë të matron, duke ndëgjuar se ai pacient ka marr pasondaj unë mora nga se ai aty kishin bën mirë ose diçka e tillë, dhe këtu po prishet ai balanci domethënë. Nëse e ndin veten që nuk mund të mjekohesh, domethënë nuk them se për çdo grip, për çdo kolitje të shkohet te mjeku, por nëse e sheh se për shembull kanë zgjat ditë rreth ditë ke, domethënë kolitje, ke rritje temperaturës, ke dhimbje tepshave, dhimbje të kiçeve, ke munges, do më thonë, të ortoreksit, nuk merë ushqim, nuk merë lëndje, atëherë duhet drejtohesh te mjeku. Dhe mjeku, o, më është ai cili do të drejtoj pacientin, do më thonë, për një pastir gjaku, që të pak të një pastir gjaku të bëhen, po gjatë auskultimit, do më thonë, gjatë dëgjimit, nëse ka shenja, do më thonë, të obstruksionit, apo ndëgjon, do më thonë, kemi, në auskultim kemi pozitivitet gjurmave në mushkëri, atëherë, mjeku, sigurisht që do të drejton të bëhen edhe një rengen, që fatkeqësisht, e them, se për pritur për një termin për rengen duhet pritur një muaj ose një muaj e gjims. Edhe gjatë këtyre një muaj apo një muaj e gjimit, nëse ka filluar ndonjë smundje, qoftë bronhit, qoftë pneumoni apo qoftë diçka tjetër, atëherë kjo do të jetë shumë e përparuar dhe ne nuk mund ta diagnostifikojmë për momentin derisa nuk kemi një fotografi, domethënë të mushkërive, një rengen mushkërive i cili do të ndihmoj shumë zakonisht gjatë pneumonive se shenjat e pneumonisë shfaqen në rengen dhe atëherë do të dim se me çfarë mjekimi dhe me çfarë trajtimi të shkojmë. Ato që thua se, dhe më thonë, kemi prolongim të kolikjes, ajo është e vërtet, se për shemë të kap një periull virusi që le dhjatë 7 dit ose 14 dit, masandej po ka vazhdimësi. Shka, dhe po rikthehet disi, po kthehet. Masandej po ka vazhdimësi, dhe më thonë, edhe pse pastira e gjakut është normale, edhe pse, dhe më thonë, gjithë faktor në pastirën e gjakut janë normale, edhe pse në rengen nuk kemi, po zgjatë, kola ajo është e vërtetë. Do të thonë se këtu kemi bëjmë edhe ndoshta edhe me një sinuzit, edhe me një laringit, edhe me një tonzilit, të gjithë këto faktorë që çojnë deri te kola dhe ajri ndotur nuk e lën që smuja do të thonë çrohet aq shpejt dhe kemi prolongim të kollës edhe ndoshta nuk është shumë shqetësuese për ne si mjek që nuk e morim shumë seriozisht, por për pacientin është shqetësuese, do të thonë dhe është e nervikoz dhe kërkon ndihmën e mjekut, patjetër. Përmendët në fillim, do të thotë para se zyrtarisht fillojmë intervistën, se ju brengos fakti se në këtë klinikë kemi shumë pacient që po diagnostikohen me karcinome të ndryshme, sidomos në mushkëri madje edhe me kancer. Si do i kishit komentuar ju gjithë këtë? Çfarë po ndodhë gjithë kjo? Sa jemi të gatshëm, do me thonë, të trajtojmë këta pacient? Ashtu si që thamë, pra, do të thonë pacientët që vinë te ne, se klinika e pulmonologjisë ka të organizuar, do të thonë puna në ambulantore bëhet nëpër 4 ambullanta. 3 ambullanta janë do të thonë ambullanta të rregullta dhe një ambullanta është ambullanta që i themi ne me prioritet. Me pacientët që vinë që janë prioritet që dërgojnë nga gjithë Republika e Maqedonisë. Unë, do të thonë periudhën që jam në punë në ambullantën prioritare, do të thonë aty na vin pacient fatkeqësisht. Nëse për shembull ta marrim nëse numri i pacientëve kontrolleve sillet aty 20-25 brenda ditës, fatkeqësisht 5-10 pacient diagnostifikohen me kancer. Dhe kjo po mbrengos mua personalisht, po na mbrengos neve gjithë stafit, të mjekëve klinikës, po gjithë mjekëve këtu se nuk e di se cilat janë shkaqet se gjithmonë ka pas pacient që kanë qenë me kancer që është njën shkaktarët kushtë janë, dhe më thonë, ajrin, dotër, pirja, donit, është njërin dhe shkaktarët kresor të kancerit të mushkënive. Po tani, kemi edhe shumë raste që nuk janë duhan pirës, që janë shumë në moshë të re, që e kanë kalu, dhe më thonë, Covidin dhe tani pasojat, dhe më thonë, janë fatale, ku fatkeqësisht e thashë se dhe pacientët kanë frikë të vinë klinik, po në fazën që vinë klinik, na atëherë fatkeqësisht vetëm se po e bojnë diagnostifikimin, duke i drejtuar të klinika e radioterapisë dhe onkologjisë, ata kolegë mundohen me çdo kusht që ndihmojnë. Kemi edhe raste që i dërgojnë pacientët raste që janë operative, operabile që janë, për të kërkuar shpëtim, por fatkeqësisht pacientët janë në numër shumë të madhë me kancer. Thate dhe mosha e re? Po, dhe ata thashtë do me thonë se fatkeqësisht ka pacient moshës shumë të re, duke filluar nga 30 vjetë e më lartë. Do me thonë 30, 40, 50, shumica deri në 60 vjetë.
Cila do të kishte qenë si pas jush procedura të cilën duhet të ndjekim ne si, si pacient nëse eventualisht shofim se diçka nuk po shkon ose ndonjë sinjal që na jep me dije që të ti rekimi do me thënë trajtimit ose diagnostikimit me kohë, ndonë se kemi shumë probleme në aspekt të terminive dhe sa në fakt ju keni probleme terminim, ju edhe vetë thatë se po vinë vonë pacientet sepse nuk mund t'i bëjnë diagnostikimet me kohë, si po funksiononi gjithë kjo? Klinikën e pulmologjisë, do me thonë, puna e terminëve është rregulluar shumë mirë, jo pse unë punoj këtu personalisht, po gjithë kolegiumi, do me thonë, janë të organizuar shumë mirë. Ne si klinikë kemi të pajisur tash edhe me një aparat kompjuter tomografi, do me thonë që pacientët që vinë te ne, nuk duhet presin 2-3 muaj. Po si dikur që shkonim në radiologji, tani pacientët do me thonë, për aparatin e frymëmarrjes se kemi kompjuter tomografin. Këto i kemi bronkoskopin, këto që është i përbërë nga një staf shumë i mirë që për çdo ditë, domethënë në sallën e bronkoskopisë bëhen 5, 6 deri në 7 bronkoskopi dhe diagnostifikimi te ne është shumë i shpejtë. Po ajo që duhet thonë se pacientët mos t'i neglizhojnë shenjat, pa dashur mbjell frikë dhe hutitë pacientët, zakonisht ju apeloj ata që e pinë duhane dhe që shfaqen shenjat që pacientët që kanë pas, domethënë i kanë neglizhuar shenjat. Për shembull ka pas pacient që ka ardhur, ka thonë kam koll me shkelbaz e përzier me gjak gati 3 muaj. Dhe nuk ka shku askund, as nuk i ka tregu askujt, as te mjekom nuk ka shku për kontrol. Dhe kur vjen tash, ne e shohim me një fazë, me një stadium shumë të avancuar të kancerit që fatkeqësisht edhe nuk kemi mundësi se si të ndihmojmë. Ato që e thash më parë, se ne, do të thon, diagnostifikimi do të bëhet shumë shpejt. Po sa do të ketë sukses kemoterapia apo radioterapia. Kështu që i kisha lut të gjithë, domethënë, ata që e ndjen se zakonisht është një koll e prolonguar me, dhe më thonë, produktive, që ka produkt, dhe më thonë, nëse e shofin atë që theme në shlojmen, nëse e shofin që ka njira, po që është i përzirë me gjakë, po që ka diçka tjetër, le drejtojnë të mjeku për të kërku në dim, mas si pike parë duhet po një rengen të shifët, a ka dhe një ndryshim ajo, po nëse duhet mas ndë edhe një kompjuter tomografi, edhe gjithë analiza tjera që duhen, që ta kapin atë fazë që ku mund të ndimojnë, se nëse kapet në fazën hershme, ka shërim edhe kanceri mushkullor. Ndoshta detajisht na kishit përshkruar se ne kemi shumë pacientë ose qytetarë të cilët e pinë duanin, e kanë një farë këllitje dhe për shkak që të ndryshme ata kanë edhe sekretin, apo jo, për shembull mund të ketë edhe probleme me sinuzitet dhe e ndjerin, apo jo sekretin përmes gojë. A do thotë kjo që çdo sekret ose gëlbas mund të jetë? Jo. Prandaj na e sharroni këtë sepse ne jo, besojmë. Jo, jo çdo sekret, domethënë ose kemi fëmijë të rritur që është gëlbas, kjo del domethënë është shenjë që ka pacientin kancer, domethënë se edhe pacientët janë me smundje obstruktive pulmonare kronike, edhe pacientët janë astmatik, po edhe pacientët duan gjithë domethënë ato paketët që kanë koll me shkelbaz çdo mundjes. Po shenjat ose ato shenja klinike të kancerit, do me thonë shife, se zakonisht pacientët ndin lodhje, kanë rënje në pesh, kanë koll me shkelbaz për zirë me gjak, edhe shumë shenja tjera, që në bënd të dishojmë se gjishka po ndohë në organizmin ati. Unë personalisht mendoj që gjdo duhan pires, mrena vitit një herë të paktën duhet bo një laboratori gjakut edhe bashkarisht me ata të gëjan gjitë edhe një rëngen të mushkrije. Gjdo muaj rëngen të mushkrije? Gjdo vit? Gjdo vit. Unë mendoj, pa këta në ashtu se... Nëjse ju jeni specialist, në erdhëm të kjo, prandaj se mje këta mi kishim e shumë shpesh në provita, po ju e si specialist për mëllot. Mendoj se duhet bëhet njëherë në vit, duke pas parasysh dhe dëmtime që vinë nga rezet, e po prapë se prapë, mendoj që një, dhe të jetë një preventiv shumë e mirë që mos në tëjme atë kështu në aspektin, mos në hik asë gjën nga ajo që ka mund të ndohë. Doktor, theksuat njëherë një vit një rengen, apo jo, një nëse, incizim, diagnostikim. Nëse po kemi në raste që shpesher insistojmë që të bëjmë edhe një rezonancë magnetike, si do e kishit sharuar jo këtë, qëfar krejt duhet bëjmë? Jo, para ta të bëthonë vendos mjeko, duke fillu për mjeko omë, nëse shetë do një ndryshim që ka ndohë më shkri në rengen, atëherë edhe e krahason me simptomet dhe me klinikën e pacientit, mjeku on do të thonë vendos që ta dërgoj pacientin te specialisti dhe ai e vendos se ka nevojë apo nuk ka, se nuk ka nevojë që me një herë të fillohet me rezonancë magnetike ose me kompjuter tomografi. Ato t'ja lajmë mjekëve apo? Po, ata të vendosin se duhet apo nuk duhet. Jeni klinikë ku trajtohen pacientit me smundje pulmologjike TBC-ja. Rallëherë dëgjojmë, po nga ana tjetër,
Nëse marim parasysh faktin se ne kemi kontakt me mjek apo jo, edhe gazetart, kemi informacione, derse edhe ende kemi neve shumë qytetar që diagnostikohen me TBC. Si do e kishit komentuar ju këtë? Nga se edhe TBC i ka shumë simptome si kur kanceri mëshkri apo gaboj. Është vërtet se kemi edhe pacientë të diagnostifikuar në klinikën tonë me TBC, por ne nuk i trajtojmë ato, ato trajtojmë në institutin e tuberkuliozës, po do me thonë, të na vinë me shenja, si që thatë edhe ju, që janë ngjashme me kancerin dhe atër me metodë diagnostifikuese, me onë të bronkoskopisë, apo me onë të e ose po me diçka tjetër, i diagnostifikojmë pacientët dhe i dërgojmë për shërim në institutin e tuberkuliozës. Po fatmirësisht, pacientët me tuberkuloz nuk janë të shpesht. Sikur që janë për shembull pacientët me kancer ose me të fatmirësisht ajo sëmundje është prezente, por është shumë më e rrallë se sa çka kanë vite më parë. Tani domethënë pacientët me tuberkuloz mund të atakosh një në 2 muaj apo në 3 muaj një pacient bi. Ja triazhimi që u bëhet pacientëve në ambulancë. Nga statistika që i keni nga kontaktet e juaj me pacientë, kemi më tepër pacientë nga vendet që banojnë në vendet urbane apo ato rurale? A ka ndonjë krasi? E keni fjallën për pacientë me tuberkulozë? Jo, në përgjithësi me pacientët jo, të smundjeve të mëshkrive. Jo, pacientët janë gjitha vende. Gjitha vendeve të më thonë janë, po pacientët që janë në vendet rurale, metodat diagnostifikuse i kanë, më thonë, më të randa, sepse ato deri sa shkojnë te mjekohom, pastaj mjekohom, deri sa gjejnë një termin të lirë për t'i diagnostifiku, edhe për ata të vinë në stata, në stadiume më të theksuara, më të përparuara. Kurse pacientët që jetojnë, për shembull, në krye qytet, ose me mënyrën e diagnostifikimit e kanë më shpejt, sepse më shpejt mund të arrisin deri te specialisti dhe diagnostifikohen më shpejt. Kjo, po, sa i përket strukturës pacientëve, ka nga gjitha vend, do të thonë, natë rurale, natë urbane. Do të thonë nuk ka ndonjë absolut. Nuk ka. Të gjithë pacientë vetëm se diagnostifikimi atyre ka shkuar marrë dhe ato na vinë në stade stadiume më shtime. Po. Doktor, zakonisht ekipi provitës shpesh herë din tyn në për ordinanca të incizoj, po duke marrë parasysh faktin të se kemi të bëjmë me një klinik me smundje pulmonare, ma ndekim mund të ketë apo jo edhe smundje gjitëse, kështu me rrallë, pa marrë parasysh se çfarë edhe për shkak të mbajtjes në distancë apo jo, po edhe prevenimit ton, po edhe pacienteve nga ne, apo jo, ne nuk mund të hymë, incizojmë dhe të shofim se si po funksionon kësaj radhe klinika me cilat aparaturë. Mendoni se si klinik specialistike për smundje të mushkrive, definitivisht i keni gjitha pajisjet e nevojshme me cilat do i diagnostikoni pacientët, do i trajtoni kështu me radhë. Thonë klinika jo nuk ka qenë problem, po mos ishte kjo pjesa e pandemisë, ta është ndaluar rrepsisht vizitat në repart shkaku se kemi pacient shumë të smurë që i thashë, por që kemi pacient me kancer, kemi pacient me fibroze, gjitha ta, dhe që mos sjellim dini virus nga jashtë, sepse është edhe koha e viruseve, rrepsisht është ndaluar, dhe me thonë hirje, por herëve tjera në një rast tjetër, shpresoj që do të futim dhe do të shifni se si punohet në klinikën tonë. Besoj që klinika e pulmonologjisë mos them se i plotëson 100% kushtet, po ajo që na duhet për diagnostik, dhe me thonë, i kemi të gjitha metodat e diagnostifikimit. Dhe me thonë, duke fillu si atash nga ambulanca, në ambulancë kemi dhe me thonë analizat gasore që i bojnë pacientve për të parë prezencën e oksigenit, dioksidin e karbonit, gjitha ata që duhen për një diagnostifikim. Kemi aparatin e spirometris, testin e metaholinit për diagnostifikimin e asmës, lartë si që thashtë të metodat diagnostifikuese kemi edhe EHO në cila punon që më thonë qdo ditë me specialistë ati, kemi edhe bronkoskopinë, salën e bronkoskopisë, me bronkoskopisë të më thonë shumë të mirë që bojnë diagnostifikimin, po bojnë edhe trajtimin se në klinikën e pulmonologjisë bojnë edhe kryo bronkoskopi, të më thonë që heqja e tumoreve, të më thonë me onë të bronkoskopit, metodë invazive, është ajo. Edhe pak njerë, si e që një tumorin në klinikë, se zakonisht nuk duhet në klinikë të torakale, apo une i kuptova? Klinikë torakale, hiqet aja, po këmë thonë, edhe në klinikën tonë, ka një lojtë tumore, për shemull, që për të liru rrugët e frimarjes, bëha një kryo bronkoskopi e thot asaj. Tem vete këtë ju lutem, do vinin provita drejt për këtë tem. Që do të sigurisht, do të ishte më mirë të vinë. Se ju të preva kërkojnë gjithë. Sigurisht që do të vinë mjekë që janë specialistë, ka i pune për shemull të të klinika jonë. Ka ditëre mjekë që e punojnë atë punë dhe do t'ishte shumë mirë që t'vinë ata dhe t'a shpjegojnë se është... A mund në sharoni edhe njerë që mundet të kjo intervenim bëhet këtu për ata që nuk e dinë, se edhe unë ja më kara rastit të ndëgjoj. Bashme ekipin e anesteziologëve, do më thonë, në klinikën e pulmonologjisë, apo edhe në klinikën e torakales, po me bronkoskop, do më thonë, futet bronkoskopin në përmes rrugës primaris, dhe në vendin që është i zonë, do më thonë,
rrugë e frimores nga një tumor, pa marrë parasysh madhësia. Benign? Do tjeta nuk ka lidhje? Nuk ka lidhje, do më thonë, mirët prehet ajo në atë mënirën të themi kështu mënirë laike dhe hapet rrugë e frimores që pacientit marrë frim më lehtë. Nuk është një metodë klasike e heqjes tumorit, po thjesht është një metodë ndimse e cila ndimon në trajtimin dhe në jetën e qëllësinë e jetës së pacientit. Besoj që të më organizoni një emision me këtë temë për gjithë ata që janë të interesuar dhe ndoshta që kanë probleme të tilla, sepse edhe pandemia e bëri veten edhe ne si ekip normal nuk mundeshim të qarkullojmë vazhdimisht nëpër klinika, ndonëse mendojmë se e kemi bërë pjesën tonë atë sa kemi pasur mundësi, pa u futur në çdo detaj apo në çdo detaj që ose intervenim që e bëjnë në klinikat e ndryshme. Thatë që keni po thuaj se gjitha gjërat që i duhet një klinike, e çka s'keni doktor, ose cilat janë problemet më të shpeshta me cilat jeni përballë, si gjatë pandemisë, pas pandemisë, po edhe tani nëse keni eventualisht probleme të cilat pandemia, në këtë vit të ri do duhet domethënë ti keni të zgjidhur ama. Pandemia domethënë është kapitull në vetë që nuk duhet flas, domethënë ka pas probleme, po jemi mundu maksimum që të ndalim në ndihmë pacientëve, së bashku me personelin, domethënë me motrat me këto që janë, po edhe personelin e tretë, se pa ata s'kishmi shumë me bëu. Gjë unë gjithherë kam qenë falënderues edhe në çdo emision që kam shkuar, domethënë i kam falëndëruar ata njerëz që me të vërtet po mjekët e kanë pas barrën e vet, po ato e kanë bënë një punë që nuk mund ta bënte askush. Them kështu, bukvalisht një punë e kanë bënë shumë, një punë të mirë që na kanë qenë ndihmën tonë, sa herë që është desh nevojë. Sa i thot, sa i përket asaj se çka i mungon klinikës pulmologjisë, për momentin domethënë ne si klinike pulmologjisë kemi edhe laboratorin tonë që nuk i çojmë pacientët, domethënë nuk presim për analiza, kemi rentgenin, kemi kompjuter tomografin, i thashë ata që i përmendën, domethënë aparatet analizave gastrore, spirometrin, bronkoskopin, kemi edhe aparatet domethënë që për diagnostikim jo invaziv, domethënë para se pacienti të shkojë në frimorje invazive, dhe më thonë kemi edhe aparatur këtu në klinikën tonë, kemi më shumë se 10 aparata që pacientët që janë me smundje pulmonore obstruktive kronike që janë në gjendje të rëndë, i vendosim edhe aparat dhe kalojnë shumë mirë. Do thot kjo që s'keni, diçka që s'keni, që ju do të nuk e keni, ose keni dëshirë ta keni? Të përkryer nuk jemi, po besoj që metodat që na duhen për të dalë në ndihmë pacienteve, thuaj se i kemi të gjithë përveç hapësirave që besoj që klinika pulmonologjisë pak duhet të jetë më e madhe që ketë më shumë shretër dhe... A do dhëtë kjo se pëndodhë që kur t'i këtheni pacientët, sepse me të vërtet nuk keni vend, ose nuk keni krevat, po, ose i pasta i dërgoni në klinika tjera, i bje ashtu? Po, e se pacientët, do me thonë, kemi t'i dhoma, që gjatë pranimit pacientët nuk futen direkt në repart, po lijent në t'i dhoma, dire sa të testohen. Rënda 24 orëve testohen ata, janë apo janë pozitiv, do me thonë, automatikisht me t'i dhoma jemi më pak. Pastaj, si që thash, kemi edhe t'i dhoma tjera që janë pacientët me COVID pozitiv, kemi edhe pacient me fibrozë cistike, kështu që klinika e pulmonologjisë mos ta them ata se është kurr, edhe nuk kemi shumë hapësira për pranimin e shumë pacientëve. Sa shtretër i kishit të, edhe pse ju jeni mjek, ndoshta nuk është pacientë ti dini këto, po besoj që si dini dini sa krevat keni, dhe sa do duhet kishit. Te 40-50 shtretër janë, po të duhet edhe shumë më shumë bazë asaj që po kërkojnë ndihmë. Po ajo që po i mungon qendrës klinike, domethënë është një qendër urgjente interne. Më thonë që pacientët të triazhohen, se për shembull gjatë kujdesarive ke 20-25 kontrole, pacientëve që vinë pa kur farë uzimi. Edhe që s'keni drejt i këtheni, apo jo? Troket në derë dhe thotë kam për shembull një kol, ka një javë që kolitë. Njo që nuk duhet i dalim në dim pacientëve, të atil po thjesht, jemi të ngarkuar me pacientë që janë shumë gjenje të rëndë, edhe është një mjek gjatë kujdesarisë, dhe nuk kemi shumë kohë që të merim edhe me pacientëve që gjenjen klinike kanë shumë mirë. Po ka pas shumë raste domethënë që kemi tentuar mi thon pacientëve që e janë nesër se kemi as në rezistencë dhe mirë mos s'na kanë kuptuar ashtu siç duhet dhe kanë ardhur probleme të tilla. Që besoj. Jo rastisht po ju pyes për shembull cilat raste i ktheni pacientët dhe pse i ktheni? Që ta dinë edhe shikuesit ose pacientët, qytetarët se në cilat raste mund edhe të kthehen nëse vinë kujdestarise tek ne pacientët të qytetarët ekziston mendimi edhe ashtu fakt mendojmë se duhet jetë, nga se i kërkojmë drejta tona dhe se asnjë institucion shëndetësor nuk mund na kthenë nëse eventualisht kërkojmë shërbime mjekësore natën. Jo, nuk si qëndron puna tek ju këtë drejtim? Po këtu sistemi i ne, domethënë është i rregulluar që pacienti duhet kalojë
për shembull te qendra e cila është atë ditë domethën kujdestar, po mor parasysh se çdo vend ka një qendër kujdestarie. Të kaloj aty ta shofë një mjek, paktën ta shofë, pastaj dërgohet te sekondari, siç janë për shembull Spitali Ushtarak, Instituti i Tuberkulozës, Spitali i Qytetit dhe mjekët që janë aty ta vendosin se pacienti, triazh me bomë, po është pacienti te për mu dërgu në klinikën e pulmonologjisë apo nuk është. Duke pas parasysh se jo që ne nuk dojmë punojmë larg asaj, po thjesht thashë se jemi shumë ngarkuar me pacientët të cilët janë smur dhe pastaj vjen pacienti nuk jam mirë ka një javë dhe vjen këtu direkt dhe duan një kontroll, më ka thonë dikush se një kontroll i pulmonologjisë që ajo nuk është i kisha lutë të gjithë domethënë nuk diskutohet pacientët që janë që nëse kanë probleme me frymarrjen, nëse frimare, kanë ndonjë temperaturë ose ka qenë ndjekur nga mjeku am dhe kemi ne udhëzime për temperaturën zakonisht kemi udhëzime që mjeku am domethënë e lënë të hapur apo jo nëse nuk gaboj që eventualisht nëse të përkeqësohet gjendja të shkonin në pulmologji apo jam gabim. Po, ajo nuk diskutohet, po nëse përkeqësohet gjendja domethënë mbrana ditë se në kujdesari ne nuk bëjmë asnjë lloj analize, përveç analizave gjakut dhe një ndëgjim me stetoskop. As gjë nuk mund me bëm më shumë se nuk funksionojnë. Por ata duhet vinë gjatë ditës, domethënë kur është orari. Po unë drejtorën te ambullanta nëse është pacienti prioritet, po ku e thotë edhe ju se pacient me temperaturë të lartë me kështu, zakonisht ata drejtohen te klinika infektives. Dhe atje duhet mjekohen. Po çdo pacient që ka probleme me frymarrjen, me kollën, me ashtu, ka edhe pacient me smundje kardiologjike që drejtohen te ne, domethënë se zemra është shkaktar që ai smund të marr frymë, po ata nuk e dinë dhe vinë te klinika e pulmonologjisë. Por ndodhet edhe kundërta, besoni, kanë probleme pulmo, a drejtohen kardiologji, po, edhe kjo ndodh, edhe kjo ndodh. Por atë them se kësaj qendre klinike, ajo që i mungon më shumë ti është në qendër urgjente interne, e cila do t'i diagnostifikon, do t'i triazhon, një farmonire do t'i udhëzon pacientët se për ku janë dhe ne do ta kemi punën shumë më të lehtë, edhe pacientët do të jenë shumë më të kënaqur, do të ta marrin shërbimin shumë më në nivel se sa mundemi. Them drejtën edhe unë edhe kolegët e mi janë të pak të raste që i kthejmë pacientët, se të vjen një pacient ora 11-12 e natës, unë besoj që ai nga qefi nuk ka. Nuk definitivisht nuk ka, po thjesht nuk ka është vendi i dur edhe koha e dur ku duhet drejtohet ai pacient. Por atë do them që të paktën se çdo pacient i di simptomat e vet, ai duhet ta di se a mund për shembull të qëndrojë deri në mëngjes ashtu apo pse ka një kol pak më intensive, drejtohet deri te klinika, dhe kjo pak nuk është e arsyeshme. Rregull, këto ishin, dhe me thënë, ca informacione më të detajzuara. E tani del nga dal, dojë rëmbullaksojmë neve emisionin me atë që ju mendoni se është në rëndësi tua prezentoni, dhe me thënë, shikuesve të emisionit Provita si një specialist pulmolog, cilin pakës më vonë dojë presim edhe drejt për drejt me telefonata në adres të UN, se tani është një emision, dhe me thënë, të realizuar pas festave të fund vitit, gjatë festave, para festave të fund vitit, e kështu me radhë në një atmosferë pak më ndryshe. Unë porosia ime për të gjithë shikuesit, domethënë Provitës, se veçanërisht për pacientët që kanë smundje pulmonare kronike, siç janë astma ose HOB, siç e themi ne, atëherë i kisha lutur ata se edhe çdo pacient që na vjen në ordinatë, domethënë lutim që gjatë kësaj kohës, që është koha domethënë me arë të lagët, me mjegull dhe ajri i ndotur, që fatkesish jemi ndër vendet me arë më të ndotur, që sa më shumë të rrinë në ambiente të mbyllur. Veçanërisht në periudhën e mëngjesit dhe në periudhën e mbrëmjes kur mjegulla është më e dendur, domethënë është shkaktar kryesor që pacientët me smundje kronike pulmonare dhe pacientët astmatik që përkeqësohet gjendja dhe të ketë pacientët me astmë kanë edhe atake astmatike. Nëse paraqiten probleme, mos t'i neglizhojmë problemet, domethënë veçanërisht pacientët me smundje pulmonore obstruktive kronike dhe astmatike, mos t'i neglizhojmë problemet. Për çdo rast që fillon një koll më intensive, një temperaturë ngritur, diçka të drejtohet më një herë te mjeku om, që mos vështirësohet gjendja më shumë dhe nëse ka nevojë të vinë edhe në klinik, që të shohim të marrin trajtimin e duhur, që mos shkojë gjendja deri në atë shkallë që mos mund asë që ndihmojmë pacientëve. Dhe i kisha lutur pacientët që kanë smundje të mushkrive, domethënë kronike, që terapinë ta marrin me rregull. Kjo është një gjë që edhe më shumë ti po na brengos pacientët, për shembull nuk kanë mund të gjejnë termin për të ardhur deri te pulmologjia, se janë një lloj terapie inhalatore që mund shkruhet vetëm nga pulmologët, ata nuk mund të gjejnë termin ditë 3 muaj dhe pastaj e lën terapinë anash. Dhe me ndërprerje terapisë automatikisht aktivizohen simptomat, fillon të
rëndohet gjendja e pacientëve dhe pastaj kemi shumë më së vështirë ta kthejmë në gjendje se siç kanë qenë. Për shembull, ka mënyra të ndryshme si të arritet deri te klinika, por më gjithë siç e thash ata. Nëse shifot për shembull se pacienti nuk ka mund gjetë termin një javë, 10 ditë apo 2 javë, mund të drejtohet edhe deri te klinika për të kërkuar një ndihmë që sigurisht ne bashkërisht me gjithë kolegët do t'i ofrojmë një ndihmë në mënyrë siç e ta zgjidhim ne që për t'ia shkruar terapinë dhe pacientët ta morin terapinë në kohën e duhur që mos vjenet edhe te përkeqësimi i simptomave. Nëse ne këtu e kemi klinikën, ambulantën e kemi atje ku janë ambulanta të tjera, apo jo bashkë me ato sëmundje të tjera, endokrinologjinë, aty edhe aty është një tollëvi e madhe, doktor. Në çdo tollëvi e madhe është sinqerisht. Është tollëvi ku të shkosh, domethënë është tollëvi, jo se domethënë nuk ka termine se çdo mjek i ka terminet e veta, edhe kemi si thash ambulanta prioritare, po fatkeqësisht numri i pacientëve të sëmurë është shumë i madh që cilët kërkojnë ndihmën e mjekëve. Mjekët om njëkohësisht po ofrojnë ndihmën e vet në mënyrë aq sa po munden, po edhe ata, siç thash edhe në fillim se i kanë. Edhe janë të kufizuar, janë të kufizuar çoft me receta apo çoft me. Edhe kërkojnë edhe ata ndihmën e mjekëve, domethënë internist, pastaj edhe specialist të lëmive të ndryshme. Po mundohem me maksimumin të bëjmë që të jemi në ndihmën e pacientëve, edhe pse po pacientët po ankohen shumicën e rasteve, ndoshta edhe kanë të drejtë, ndoshta edhe pa të drejtë, është e drejta e tyre, po flas pikrisht për këtë. Ai çdo herë është jetim se mund të edhe mjek të ankohen nga ne, nga pacientët, edhe ne ndoshta për ne gjithçka, çdo dhimbje, çdo problem mund të jetë shumë tragjik, përderisa ju ndoshta është një shprehje mjeku në sy e shef pacientin, në fytyrë shef se në çfarë gjendje është, por ne nuk mund ta kuptojmë atë, doktor. Jo, ne diskutojmë apo thjesht duke u nis. Edhe ju ndoshta jeni të stërngarkuar, jo, të lodhur definitivisht. Po flas pikrisht për klinikën e pulmonologjisë, domethënë mundohemi maksimum që pacientët shërbehen në mënyrën se si duhet. Me përjashtim disa rasteve se nuk jemi edhe ne perfekt, domethënë nuk është askush perfekt në këtë botë, po thjesht mundohemi maksimum, domethënë unë bashkë me kolegët e mi, që të jemi në ndihmë pacienteve gjithherë, edhe gjatë kujdesarive, edhe gjatë ditëve të punës, kështu që ju kisha lut, domethënë gjithë pacienteve, dhe jo e një këshill nga unë, që në moment që ka dyshime për diçka që po ndodh në aparatin e frymorës si ata, mos ken frikë dhe ta heqin atë frikën e cila u mbjell gjatë pandemisë se po ndodh kështu apo po ndodh ashtu, të drejtohen te mjeku om, prej te mjeku om, pastaj të ndjekin etapat dhe nëse është nevojë të vinë edhe këto dhe të diagnostifikojnë mënyrën më të mirë të mundshme që ta ndërpresim smundjen, që ndërpresim rrugën smundjes dhe pacienti të vazhdojë të jetojë i shëruar. Doktor, për smundjet pulmonare, problemet e mushkrive, një palet pyetjesh mund të kishim apo jo. Por nga ana tjetër, për këtë emision tham do jetë një emision më tepër informativ me këshilla dhe me informacione se në çfarë gjendje momentale, domethënë është klinika e pulmonologjisë, duke u bazuar edhe në problemet që po shkaktojnë nga ndotja e ajrit, nga se e dini edhe vetë se shpesh jemi në listë të parët si qytet më i ndotur, sidomos Shkupi edhe atë në botë, nuk po flasim në rajon apo kështu me radhë. Kretë për fund këtë temë, çfarë do kishit të thënë, edhe nga ana tjetër, nëse më lejonit, ju pyes, jeni specialist, me moshë jeni i ri, edhe ne duke dëgjuar nga jashtë, do të thonë se gjatë gjithë kohës mjekët po e lënë vendin këtu, po specializojnë, po ikin, ne me të vërtet nuk do të kishim dashur të shohim juve jashtë Maqedonisë. Sa i përket dikush edhe neve duhet na trajton apo jo? Sa i përket ndoqjes ajrit, domethën ajri është shkaktar kryesor i këtyre gjithë këtyre problemeve me frymorën që po ndodhin. Domethën e dim vetë edhe faktorët që ndikojnë në ndoqjen e ajrit janë natyrore dhe faktorët shkaktuar nga vetë njeriu. Fatkeqësisht këtu te ne ndoqja e ajrit po ndodh nga vetë dora e njeriu, duke filluar nga ndoqja që vjen nga fabrikat, nga djegjet e ndryshme, nga automobilet, nga djegja e gazrave të ndryshme, dhe ata lëshojnë shumë substanca që janë shumë të dëmshme për aparatin respirator, siç janë monoksidi i karbonit dhe dioksidi i karbonit, dhe ndihmojnë njërin nga shkaktarët kryesorë që ndihmojnë në përkeqësimin dhe përshkallëzimin e simptomave të pacientëve me smundje pulmonare, është ndoqja e ajrit, që unë do ta kisha vendos pas pirjes së duhanit ndoqja e ajrit. Edhe pse ndoshta ndoqja e ajrit do të jetë e para, por unë e vendosi pas pirjes së duhanit se pirja e duhanit na shkakton shumë dëme në aparatin respirator. Jo, nuk pi dhe nuk
gjithherë i sugjeroj pacientët që do të thonë të largohen nga dorë, por jo duke tentuar se nuk e kanë pi asnjëherë dorën dhe nuk e di se çfarë ndjen janë dhe sa është, pasi që janë shkruar libra për larjen e dorënit, sigurisht që ajo është një problem madhor që duhet trajtuar dhe duhet shikohet pak më mirë, më ndrish, jo vetëm të thotë pacienti lërë dorën dhe kaq se nuk e ka edhe ai aq lehtë, po duhet ta ndihmojmë mënyrat në mënyra të ndryshme që ta shohim se si po shkon pa pirjen e duhanit. Se ka pacient për shembull që pas një muaji, dy muaji lënien e cigares, më njëherë i shohim simptomat se janë shumë më të lehta dhe pacienti vetvetiu e pranon se ka bën gabim që ka pirë aq shumë cigare. Po edhe nëse nuk mund me lën, në Tiranë. Spartan dhe të ndarron se kurse sa i përket fiqës se do ngelni këtu apo jo? Un domethën kam qenë gjithherë që do ngeli këtu dhe asnjëherë nuk e kam menduar domethën ikjen nga vendi edhe pse prindin e kam pas jashtë, ka punuar në Zvicër, por unë asnjëherë vin nga një vend i cili ka dhënë shumë sakrificë për këtë vend. Rajonit Likovës. Jam po i fshatit Sllupçan. Rajonit Likovës kemi dhënë shumë sakrificë, shumë mund që deportojmë dhe t'jemi në këto vende, në këto klinika, dikush ka derë gjerës, e dikush ka derë gjatë, që ne t'jemi pranë në këto vende dhe që ndihmojmë njerëzve, pa morë parasysh se cilin nacionalitet i takojmë, po thjesht t'jemi në këto vende dhe asnjëherë nuk e kam menduar që largohem nga vendi. Doktor, ishte kënaqësi që ju dëgjojmë gjatë këtyre minutave që i lam. Duke ju falemdruar që ndatë ko, latë pacientët besoj që do na kuptojnë se edhe ne kemi nevojë si medium, po edhe shikuesit që nuk janë pacientët dhe gjojnë apo jo se çfarë kanë të thonë specialistët. Ju uroj një vit të suksesshëm, me ma pak pacient, por edhe nëse keni pacient që sa më shpejt dhe sa më suksesshëm ti trajtoni. Faleminderit juve personalisht, faleminderit ekipit të Re Televizionit. Emisioni Pro Vita është emision që dëgjohet gjithandej, pasi që e shoh se edhe në shtëpi sa herë që shkoj, domethënë i shoh se emisioni Pro Vita është deri ndër emisionet më të shikuara. Uroj që këta pak këshilla që janë shumë pak, mund të themi janë disa pika uji nga një oqean i mjekësisë, që ndikojnë pozitivisht që pacientët ta shohin domethënë një dritare shpresë tek mjekët, duke mos na pasi si faktor rreziku, po si faktor shpëtimi, të drejtohen te ne kur kanë nevojë. Dhe besoj që bashkërisht do të arrijmë që për një jetë më të mirë. Ju faleminderit. Faleminderit edhe një herë, doktor. Faleminderit. Ndërkohë që duke falendruar apo jo edhe kameramanin ton Besimin, gjithsesi edhe juve shikues të nderuar që ishit gjatë këtyre minutave me emisionin Pro Vita, unë edhe një herë ju dëshiroj vit të mbarë, të suksesshëm, por para se gjithash me shëndet, nga se si gjithi shpesh edhe të thëmë, të tjerat mund vinë apo jo, por kryesore është të jemi të shëndosh, pra ju falemderit që ishit edhe këtë emision të parë për këtë vit bashkë me ekipin e Provitës dhe me bashkëbiseduesin ton. Mirëmbëjtje dhe shihemi të hënën e ardhshme.